Festat e nëntorit në Gjirokastër pothuajse nuk u ndjen fare në mjedisin publik, por në planin individual të shprehurit rreth tyre ishte më cilësor. Ky vit shënoi numrin më të madh të festave brenda familjeve, të iniciativave gati personale për të ngritur flamuj në majat e maleve apo të flamujve kombëtar të ekspozuar në balkonet dhe dritaret e banesave. Kjo ka qenë në periudhë 8 vjeçare, nga 12 deri në 20-ën, kur Gjirokastritët ndihnin një rit të lashtë. Rriti ka qenë që festa, një fest familjare, ekspozoi për banorët e tjerë, duke ndezur në dritaret e shtëpive qiri ose fener gjatë natës. Kjo bej masivisht, veçanërisht, kur ishte dita e 28-ndorit, dita e shpalljes pavarësisë. Duke qenë e pezuar kjo pavarësi, me zi prite i festimi i saj në 28-ndor të 1920-s. Por, fatkeqësisht, një tërmet i 26-ndorit të 1920-s në Tepelen, e zbeu disi këtë pritje për një festim masiv të saj. Pandemia, ashtu si rrethanat e vështira historike apo katastrofat natyrore, kanë sjellë sipas Zotit Lluri vazhdimisht gjetje që e kanë zhveshur festën nga ana formale, por e kanë zhvendosur atë në mjedise më të ngushta si banesat, duke i dhënë asaj karakter më kuptimplot. Ismail Qemari, pas shpalljes pavarësisë në 28-ndor në Vlorë, ju dërgoi një telegram qyteteve shqiptare duke i detyruar që secila ta ngrinte flamurin në mënyrë stafete në qytetet e veta. Pra, festa të festohej dhe në mënyrë individuale nga qytetet, si më thënë. Tek ne kjo ka ndodhur në 4 dhjetor të vitit 1912. 4 dhjetorin e kemi përpara dhe shpresoj që Gjirokastritët, si dikur, me ndezjen e fenerve apo qiringe, të shumëfishojnë ditën, hapur, pjesëmarrjen e tyre në këtë fest me shpalosjen e flamurve në për banesat e tyre.